Armelin Meta, antar i Këshillit Bashkiak në Bashkinë Lushnjë, është marrë i pandehur pasi dyshohet se ka fshehur në formularin e vet dekriminalizimit fakti se më parë ka qenë ndaluar për shfrytëzim prostitucioni. Prokuroria e Fierit njofton mbylljen e hetimeve dhe dërgimin për gjykim të dosjes së tij për veprën penale, falsifikimi i letërnjoftimeve, i pasaportave ose i vizave. Sipas prokurorisë, Armelin Meta ka paraqitur të dhëna të pasakta në dokumentacionin e depozituar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për zgjedhjet e 23 marsit 2023. Në formularin e dekriminalizimit të plotësuar dhe nënshkruar prej tij, Meta ka fshehur faktin se më parë ishte ndaluar nga policia. Në pyetjen a keni qenë ndonjëherë ndaluar apo arrestuar nga organet ligjzbatuese për kryerjen e një vepre penale, ai është përgjigjur jo. Po ashtu në rubrikën numër 5, ku pyetet a është saktuar ndaj jush ndonjëherë masë shtrënguese e sigurisë personale në fuqi ose jo, Meta ka shënuar gjithashtu jo. Por hetimet kanë provuar se Armelin Meta ka qenë ndaluar dhe ndaj tij është saktuar masa e sigurisë arrest në Burg, ku ka qëndruar në paraburgim për rreth 5 muaj. Sipas dosjes hetimore, më 15 shkurt 2006, prokuroria e rrethit gjyqësor Korçë ka ndaluar Armelin Meta, i dyshuar për kryerjen e veprës penale shfrytëzim prostitucioni.